Periudha e negociatave aderuese për antarësim në Bashkimin Evropian është një rrugë gjatë dhe përplot me pengesa, tha mbrëmë në klan debata këshiltari në sekretariatin për çështje evropiane Dragan Tilev, duke insistuar që të zgjidhet çdo pengesë që do të paraqitet gjatë këtij rrugëtimi. Procesot mora da teqe mnogu po bërzo. Procesi duhet të zhvilluhet shumë më shpejt nga se disa analiste promovojnë në opinion se procesi do tjetë i gjatë 10-15 vite. Është pozit startuese defetizmit. Ne duhet të kujdesimi që negociatat i zbatojmë në korekorde. Çfarë do që të jetë kjo? Për mua kjo do të thotë maksimalisht 7-8 vite. Që të ullet euroskepticizmi ekzistues, por edhe që populata të jetë më mirë e informuar për përfitimet e antarësimit në Bashkimin Evropian, profesori Ylber Sela rekomandon mësim të rregullt për Bashkimin Evropian. Unë e di se në vendet e perëndimit në arsimin e mesëm ka lënë për mësimin e Bashkimit Evropian. Tek ne një gjë e tillë nuk ekziston, as edhe si lënë zgjedhore. Shumë qytetarë të RMV-s nuk kanë njohuri elementare se çka është screeningu, çka janë negociatat, kur do të antarësohemi. Të gjithë duhet të kontribuojmë për informim më të mirë, për shkak se do të jetë ardhmja e vendit tonë. Se qytetarët janë të pa informuar ose indiferent, flet edhe kjo anketë në Klan Debat. Pa, verojatno institucijite koji što treba da preuzemat nekoj raboti, kada što treba da voda državata kon toj pravec, a nije vrejanite da gi slidime institucijite. Ne me interesira to vopšto. Pojma ne. Të dy bashkëbiseduesit në Klan Debat pajtojnë se çështjet e hapura me Bullgarinë, duke llogaritur edhe ndryshimet e ardhshme kushtetuese, duhet të zgjidhen sa më shpejt për të mos harxhuar energjinë dhe të mos ngarkohen negociatat aderuese me Bashkimin Evropian.